janë pamje e ngjyra që tregojnë korçën. Me teknikat ndryshme janë hedhur në Telajo nga nxënës të shkollës së mesme Raqi Qirinxhi. 23 punime që i kushtohen qytetit, por i flasin qytetarve, e kryesisht të rinjve. Unë mendoj që piktura është një talent, është një dhurat, të rinjt asnjëherë nuk duhet ta lënë pas dore, duhet të punojnë sa më shumë, të bëjnë sa më shumë piktura, të gjejnë veten e tyre, në çfarë do lloj stili që atyre ju pëlqen, të eksperimentojnë sa më shumë. Ekspozitë vendosa që të shfaqë një pamje disi ndryshe të katedrales së Korçës, por do të shfaqë janë në një vend vështrim të veçantë, ndryshe nga çfarë jemi mësuar realisht. Shumicën e kohës ta shikojmë. Është sigurisht me këtë murin këtu, për të përcjellë edhe një mesazh që gjërat nuk janë gjithmonë ashtu siç i shikojmë. Duhet i shikojmë nga anë të ndryshme. Mendoj se Zoti kur i ka krijuar artistët, i ka mbajtur ata me atë, pasi që ti je artist nuk ka vështirësi, ka vetëm kënaqësi. Dëshurin për artin dhe talentin në pikturë këta nxënës e kanë shprehur edhe në muret e klasave ku kanë mësuar. Në ndrejtimin e mësuesit e artit kanë krijuar murale që e bëjnë shkollën unike në vend. Besoj se është shkolla vetëm në gjithë Shqipërinë, po edhe më gjatë që ka një brendim të tillë, gjitha klasat e pikturuara me piktura të cilat ngjiten ose afrohen me kabinetin në shkallë. Ekspozita e qytetit u çel në bibliotekën e Korçës dhe është finalizimi një pune gati një vjeçare e këtyre gjimnazistëve që, siç thon, ka kërkuar jo pak përkushtim e mundim për të shprehur në tablo ato që qyteti shfaq çdo ditë.